Vendimi i dalë nga zyrat e Edi Ramës dhe i firmosur nga gjykatës të paritur e të papërgjegjshëm, mbyll çdo shteg, çdo rrugë, çdo mundësi për luftën kundër korrupsionit, mbrojtjen me ligj të pasurive publike dhe të taksave të qytetarëve shqiptarë. Edi Rama kreu aktin më të pashembullt në historinë e një shteti për të mbrojtur paratë e vjedhura dhe të ndara së bashku me Lubi Ballukun në tunelin e Llogarasë dhe jo vetëm. Çdo përpjekje për të luftuar korrupsionin nga persona me imunitet bëhet zero. Kurrë Shqipëria në ekzistencën e saj nuk ka marrë një goditje kaq të rëndë në mbrojtjen e vjedhjes së qytetarëve shqiptarë. Kurrë. Që nga themelimi i shtetit shqiptar gjer sot, vendimi i dalë nga zyrat e Edi Ramës dhe i certifikuar nga gjykatës të papërgjegjshëm dhe të paritur të Gjykatës Kushtetuese rrëzon përfundimisht shtetin ligjor dhe garanton garanton vjedhjen e haptas dhe publike të parave dhe pasurive të qytetarëve shqiptarë, shndërrimin e kësaj vjedhje e këtyre shumave në vota dhe votës në krim. Ai raport që unë e kam denoncuar para jush vite e vite. Tani ai raport ka marrë mburojën më të fuqishme nga narko gjykata, nga narko shteti, nga Edi Rama me certifikimin e vendimit të tij në gjykatë. Ndaj dhe shpresa e vetme, rruga e vetme është që qytetarët shqiptarë të marrin në dorë fatin e tyre, votën e tyre, të ardhmen e tyre. Dhe kjo është, ka vetëm një rrugë, protestën, protestën dhe vetëm protestën. 22 dhjetori është një ditë në të cilën çdo shqiptar pa dallim nga bindjet partiake mund të dëshmojë guximin, vendosmërinë e tij në denoncimin dhe demaskimin e mbrojtjes publike që Edi Rama iu bëri vjedhjeve të tij dhe Lubi Ballukut në përpjekjen për të rikthyer votë qeveri teknike, vendosur qeveri teknike dhe zgjedhje të ardhshme. Sot, përveç kësaj thirrje, do paraqes para jush faktet e pakundërshtueshme, habinë e radhës se si. Edi Rama shndërroi paketën e maleve në paketën e drogës dhe mafies. Në paketën e drogës dhe mafies. Para se të paraqes dokumentat, duhet t'u rikujtoj qytetarëve shqiptarë se Shqipëria është një vend me lartësinë mesatare më të lartë në Europë. Ajo ka këtë lartësi jo se ka lartësitë e Malit të Bardhë apo majat më të larta të kontinentit, por se ka majat e larta më të shumta të kontinentit. Ndaj dhe lartësia e saj shkon në 708 metër si lartësi mesatare. Do shifni këtu që paketa e maleve që se si Edi Rama e zbret paketën e maleve në lartësinë 10 metra nga niveli i detit dhe lartësinë maksimale gjer në 100 metra mbi nivelin e detit. Pra do shifni këtu se si Edi Rama ka përdor me këtë vendim ka transformuar paketën që ai miratoi për zonat malore në paketën e drogës dhe mafies së tij. Vazhdojmë. Tjetër. 20 zona dhe sipërfaqet bregdetare të shpallura si male. Ka nevojë, më jepni, kush e ka mikrofonin? Pra, këtu, mbi bazën e vendimit që kishit më sipër, po paraqesim këtu 20 zonat dhe sipërfaqet bregdetare të shpallura nga mafia, droga dhe Edi Rama si male apo zona malore. 1. Zona zhvillimore numër 1, njësia administrative Maminas, zona Rubjek me sipërfaqe 169.5 hektar. Rubjeka është në një lartësi ta zëm 30 metra, me qenë se unë e njoh atë zonë dhe kam qenë dikur në atë fshat, një zonë kodrinore e butë fare, që vjen vazhdim i i bregdetit. 2. Zona zhvillimore numër 2, njësia administrative Maminas, zona Rubjek, me sipërfaqe 3.88 hektar. E maleve të Rubjekës, zona e maleve të Rubjekës. 3. Zona zhvillimore numër 3, njësia administrative Maminas, zona Rubjek me sipërfaqe 4.48 hektar. Zona zhvillimore numër 4, njësia administrative Maminas, pra shifni ju, Maminasit janë të themi ne diku nga Male Çajupit apo nga Korabi, Malet e Sharrit, Maminas, zona Rubjek me sipërfaqe 4.48 hektar. Zona zhvillimore numër 4, njësia administrative Maminas, zona Karrec me sipërfaqe 32.15 hektar. Vazhdo më lart. Zona zhvillimore numër 5, njësia administrative Alpet e Maminasit, zona Karpen me sipërfaqe 1.36 hektar. Zona zhvillimore numër 6, njësia administrative. Maminas, zona Karpen me sipërfaqe 2,57 hektarë. Zona zhvillimore numër 7, njësia administrative Alpet e Maminasit, zona Karpen me sipërfaqe 10 hektarë. Zona zhvillimore numër 8, njësia administrative Malet e Maminasit, zona Metal me sipërfaqe 3.5 hektarë. Zona zhvillimore numër 9, njësia administrative Vargmalet e Maminasit, zona Metal me sipërfaqe 1.7 hektarë. Zona zhvillimore numër 10, njësia administrative Bjeshkët e Maminasit, zona Metal me sipërfaqe 2.7 hektarë. Zona zhvillimore numër 11, njësia administrative Maminas, Mali i Tomorit, zona Metal me sipërfaqe 3 hektarë. Vazhdo. Zona zhvillimore numër 16, njësia administrative Gjepalaj, në Shetel Likesh, me sipërfaqe 16 hektarë. Vazhdo. Zona zhvillimore numër 13, njësia administrative Alpet e Maminasit, zona Metal me sipërfaqe 4.9 hektarë. Zona zhvillimore numër 14, njësia administrative Vargmalet e Maminasit, zona Metal me sipërfaqe 4.5 hektarë. Zona zhvillimore numër 15, njësia administrative Bjeshkët e Maminasit, zona Metal me sipërfaqe 1.4 hektarë. Zona zhvillimore numër 16, njësia administrative Gjepalaj, Gjepalaj në Shëtel Likesh me sipërfaqe 8.16 hektarë. Pra, këto ishin 20 zonat, 20 paketat malore të Alpeve të Maminasit, që shkojnë me lartësi nga 10 metra mbi nivelin e detit, mesatarja 30 metra dhe më e larta 100 metra mbi nivelin e detit. Të gjitha këto ju mund të thoni, po ku janë emrat? Të gjitha këto janë marrë nga vendimet e e Edi Ramës me firmën e tij. Emrat janë gjëja më e parëndësishme. Se do të tregoj dhe një herë për të kuptuar qytetarë se si janë emrat, si është çështja e emrave. Bëhet takimi në Aruba, në Aruba, me Donagacion mundet Edi Ramën dhe qeveritarët e tjerë, thohet. Thuhet. Në Aruba shtrohet në tavolinë Kulla 120 katësh në qendër të Tiranës. Everesti i Tiranës do të quhej, Everesti i Tiranës. Dhe thirret biznismeni reale. I thuhet do të jesh do ndërtosh këtë kullë. Jo, i thot ai. Nuk kam asnjë interes të ndërtoj asnjë kullë. Kam biznesin dhe do vazhdoj biznesin tim. Biznesmenit i thuhet, në ndërtimin e kësaj kulle ti ke këto detyra. Së pari do të shkosh atje tek cepi ku ka qenë Disco Albania, që është sheshi pas Pallatit të Kulturës në fund, e keni parasysh ju, ku kryqëzohet ku kryqëzohet rruga e Dibrës me rrugën transversale të barrikadave, aty ka qenë, në atë kënd ka qenë një diskotekë. Diskotekë Albania. Dhe aty ka disa pronarë të cilët nuk kanë pranuar pazaret me çmimet e qeverisë etj etj. Dhe është porositur që do marrish, do i takosh, do t'u ofrosh këtë çmim. Në rast se nuk e pranojnë, nuk do merresh me ta se do merret dikush tjetër. Ai tjetri ishte banda. Vazhdo me tutje. Detyrat e biznismenit. Detyrat e biznismenit ishte të gjente një ortak. Dhe përveç kësaj, duhet të çonte projektin në një studio që do i diktonte Edi Rama. Dhe natyrisht do kishte një përqindje. Por, gjithçka tjetër ishin emrat e Arubës. Vinin nga Aruba bosët me miliardat e tyre. S'kishte punë më. Prandaj dhe është e kotë të lidhemi me emra, se do na dalë si në rastin e Salillarit. Si në rastin e Salillarit, që magazinieri i tij, pensionist, merr portin e Vlorës 60 milionë euro. 60 milionë euro. Do na dalë si ai që mori Bitcoinin, bankën e Bitcoinit digital, një emër prestonome, offshore, banka, banka digitale offshore, jo, jo onshore, kur emrat më të lakur, emrat më të lakur për Bitcoinin janë Amant Josifi, Olsi Rama, Olsi Rama, Amant Josifi dhe ata që qëndrojnë mbrapa. Po. Pra, ju lutem mos merremi me prestonomet. Të gjithë kanë vetëm një emër Edi Rama. Ja u them unë ju. Të gjithë kanë një emër Edi Rama. Ja paketa e maleve ku degradoi paketën e plotë të drogës. Ndaj dhe edhe kjo, pas certifikimit, pas licencës që mori Edi Rama, firmosen gjykatës të paritur gjer në gjer në vesh dhe të papërgjegjshëm. Është fjala vetëm e qytetarëve në qoftë se duan me guximin e tyre të shpëtojmë Shqipërinë nga ky regjim që vjedh natën, ditën, duke fjetur, duke bërë pushime, vjedh në çdo kohë, në çdo orë, në çdo ditë. Faleminderit. Klajdi Bodli, Syri Televizion. Duke marrë shkas nga vendimi i Gjykatës Kushtetuese.